Përshëndetje Shpend, përshëndetje për ty dhe për gjithë shikuesit tonë. Mirë se po takohemi edhe sonte, kështu po lajmërohemi në një lidhje direkte nga qyteti i Mitrovicës. Meqense jemi ende në muajin e Ramazanit, e dim se në Mitrovicë respektohet mjaftueshëm ky muaj. Një gjë e tillë sigurisht jet edhe nga lokalet të shumta të cilat janë të mbyllura në këtë periudhë kur vetëse pritet edhe koha e iftarit, po e dim se furrat janë ato të cilat shënojnë numrin më të madh të konsumatorëve në këto orë, cilat në fakt këto momente të cilat në ndajnë vetëm pak nga periudha e iftarit. E një rënd i tillë është pikrisht edhe këtu tek një prej furrave më të famshme në Mitrovicë, ku rëndi ka nisë qysh herët, edhe pse shënën tashmë ora vetëm 6:18, në fakt është pikrisht një orë e plot nga periudha e iftarit, e ku sigurisht janë ata qytetarë të Mitrovicës cilë përzgjedhin që me marë ushimin e nxehtë, me marë pitalkat e nxehta, sigurisht se e këtë gjë e kanë bë gjithë Ramazanin. Përshëndetje për juve dhe mirë se u gjetë në Mitrovicë. Përshëndetje. Këto bukën e merri gjithmonë? Po, qëtu zakonisht e marrën gjitha herë, se e kene edhe ofër edhe ka furën e mirë shumë. Në Ramazan i di që i marrën gjithmonë të nxehta pitaka? Po, presëm sa ma vonë që mi që dhe të nxehta pitaka. Zakonisht randi është kështu gjithmonë? Gjithë mramje. Gjëmërami, një orë e gjysë për para. Êshtë tradite Mitrovicës? Po, kjo forë është e vjetër, në ndërmat vjetërat, edhe këtu marëm zëherë. Gjithmonë, jeni ndatë ngrashën me ushqime? Po, shumë mirë. Ramazani, mirë ka shku për ju? Ramazani ka qenë shumë i letë, shumë i mirë. Mitrovicë di se respektohet shumë. Po, thuja që gjithë ndërtesh të... Po, për Bajrama, jeni gati a jo. Me mundësi tona, gjithmonë një natë gashmë. Po, shumë mirë në. Unë e pjuraj dhe po shpesoj që sonte du të keni një agjenim të letë dhe faleminderit për kohën që do të përkohën. Edhe ju e shumë faleminderit për intervistën. E Shpend, na sigurisht se do të ndohem me u futë edhe brenda furrës, edhe me pasi si është atmosfera atje, për shkak se atje punohet, aty brenda punohet. E sigurisht se siguria do të me qenë në maksimum të shohim. A, jenë atja? Oke, okay, hajde. Shpend, sigurisht përshka këtë kërkesave të shumë ta, ndoshta është pak problem me u futë atje brenda, po që prej këto kemi me sjell atmosferën edhe për shohim. Prej këto është një numër i madh i bukëve cilat janë duke përgatit atje brenda. Për pak po besoj kemi me pas mundësi me bisedu edhe me këtë personin i cili vetë se është në shërbim të qytetarëve këto, edhe të shohim se si është atmosfera, se me të vërtet kanë gjëja shumë punë. Edhe Pitalka nuk ka shumë shtrajt. Pitalka nuk qenë ka shumë shtrajt. Hajde për e pysim edhe njëherë, a mundemi me hy brenda jo? Më falë, a mundemi me hy brenda? A mundeni me rajë hopë derën, hajde. Hajde, për shkojmë brenda. Hajde, putemi. Hajde, shkojmë bashkë. Po beqenë se sa shumë për e merë këtë emocion. Po e merë shumë emocionin e kësaj për ju dhe kështu që hajde him edhe brenda. Gjithka është... Kjo është Lidhja direkte. Vetëm një pamje prej brenda me marë shpet. A mundeme? Shpenë si duket kanë probleme të loshe, diçka të brenda, dhe është e pa mundër me hy. Mundemi me intervistu dhe pak. Nështë adhe për shkak të pastërtis që duhet me mbajt, po sigurisht se tash do të përkujdesim me bisedu edhe me shitësin që është të po, se ju edhe me qytetarët, e që përshom që nga momente në moment, numri qytetarëve vetë se rritet pikrish në këtë vend, edhe me atë sa dëgjova diri me tani, pitalkat nuk qenë kanë shumë shtrajt. Hajde, shoj! Nuk qenë kanë shumë shtrajt, edhe sigurisht kjo gjë bën që edhe qytetarët do shta me kërku edhe me pas ka shumë interesim për me marë këto pitalka. Munde me intervistu në dika është, nuk e di. Me bisedu me përnore. Deri sa të fjumë brenda, hajde. Po bisedoj me dika në përshëndetje. Mitrovicalit, jenë të hezitu sot, Shpend, nuk e di pse. Jenë të hezitu në base që është periudha në cilën mezi po e presin iftarin, por si do që tjetë. Diçka që mbron një karakteristikë që mbron sy shoha. Sigurisht është kjo periudhë ndoshta, po sigurisht
Ishte që jam shumë i lumtur që lidhe direkte më në fund, po i realizojmë në dritë, sepse muaj që lam pas ishte terë, ishte natë, ndrimi orës dhe gjatja e ditës, më në fund. Definitivisht. Një energji pranverore, kështu taman si moti si ka qenë zonë. Na ka mungu kje pjesë shpend. Na ka mungu. Na ka mungu kje pjesë. Mirë, diri sot lirohet, hapsira pak atë, ne po vazhdojmë me pjesën tjetër dhe po bisedojmë dështëta me sotarët e tjerë që janë këtu. Okay. Edhe të shojmë sa jenë gati sonë të për iftar, apo ende jo. A kanë me ble edhe diçka, a jo. Mirë mbrama. Mirë se ju gjatëm Mitrovic. Pun të mbarë për juve. Nuk të me fola? Okej. Okay. Mirë mbrama. Mirë se ju gjatëm Mitrovic. Atmosfera duke tjetë e mirë dhe pak para iftarit. O gjithmonë kështë? Vallahi s'po di çfarë. Unë masi fitore është më atë sfidë. Ma mirë është masi. Masi fitore, më shtyj, shtyllëm me shtyj fitor, ka ditë morën para fitor. A keni marr fitor ka ende s'keni marr? Jo, e morën. Sa fitor ka i marrni zakonisht? Po vallai 4, 3. Po për kohën e sifirit, ka? Po sifirit ku, po shkel kurra çti. Çështë. Po këto, a? Gjithmonë edhe në rendë çështë dat me prit gjithë. Tregam si ka shkuar gjithë ky muaj për ju? Ne ka shumë shumë mirë, se një si të ka bindje besimin. Gjithçka është rrim. Mitrovic gjithashtu shumë respektohet muaj era. Gjithashtu shumë 70%. Sa vet ka dhe folk të thash. A di pa ku çfarë si din, ti a di morën në spital që e hakë. Një pitu shumë është çuditë ti det. Po për Bajramin jeni bogati? Po di çka jena po mos jena. Se si jeni bo, çka po ju mungon, gjithë jeni bo. Po të me bleme si çka bohesh po. Gjitha të gashme. Po të të gashme. Ani po besi që ma mirë është, a ma letash. Po shumë se ma letë, për juve ma letë dhe me njëve. Për juve për ka gjepi e di që është pak pa problem. Qashtë, të tash ma letë. Për e pjuraj një ratë këndshme, fa ndje që besi të mirë. Andire, s'ka du shumë mirë, andire. Shpend, burat po ankohen, se grat për i marin krejt ushimet edhe krejt gjonat e gatshme. Po. Po më veqen të pakten që ka disponit mirë dhe atmosferë. Mirë mbrama. Që e ka kryuar moti mirë gjatë ditësën. Shpes. Definitivisht moti i mirë, sa të ka qenë në qytetin e Mitrovicës. Me qenë se kemi arë pak ma herët edhe i kemi zhiju këtë atmosferë. Po që ka mundemi me cek shpendër se sot ka arnarë dhe shumë mërgimtarë tonë. Shumë nga diaspora. Përshëndetje, mirë se ju gjatëm Mitrovicë. Mirë se ju gjetëm Mitrovic. Faleminderit. Jetoni këtu? Po. Atmosfera para iftarit është gjithmonë e tillë Mitrovic? Jo, si pse pak e zëmt është, po mas iftarit. Mas iftarit thonë që bëhet mirë. Shumë mirë bëhet. Po ka mund me më bëllë më mirë. Po popullit pak i lëdhen. Jo i lëdhen, po tepër i testës. I lëdhen edhe për shkak të Ramazanit apo? Për shkak të Ramazonit, po ka edhe probleme tjera, tash me dalë për në temë, është pak është... Zdani me dalë, si përështë? Jo, na mundu me dhe me dalë, po është e parësyshme, jo parësyshme, shumë ka arësyshme ato, me qenë se që shamullë sot është titjetja, po, më zgabusha, punëtur të trepë që si marrë në 40% të pogës, është merë. Ju jeni një ndërta? Na jem në ndërta, është merë, në nështë asë kom nevojnë me marë, po gënë hisë ato. Po është problemi të tjertë, e presin që të pokë me do Bajramin. Është të merë, është e të merushme. Gjëna është pe presin, sikur pe ti e pe ti në kolegë kamermanit që për të familja që i jem shumë familjarë e këtë adjene, që përret një aqurë fëmijësë të diqka. Dhe të të jutë, në këtë periud merë një vetëm 20% pagës ju, ja? Nuk e merë një pagën e pjotë? Jo, dhe pa 40% po thënë, tash nuk e dhja sa, sa i kanë qitë. Dhe të akiri probleme dhe fështirë, në dështë ta me të i kalu, këtë mujt Ramazanit dhe ardhin e Bajramit? Jo. Unë për veti nuk e kam problem. Ju nuk e keni problema. Po, a e të shku me marë pital ka jo tash? Jo, jo e ku marë pak ma herë. I ke marë ma herët. Po. Unë po të falenderoj shumë për kohën që ndatë për ne dhe po të uroj një mbrëmje të këndshme. Gjitha është edhe juve edhe të gjithë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po kthehemi edhe një herë te furra shpend se... Po shpend? Po kthehemi edhe një herë te furra shumë shpejt sepse jemi në minutat e fundit të lidhjes direkte. Sepse kemi edhe bisedë në studio materialet e tjera, kështu që... Po kemi për fund kështu dhe po e përmbyllim për atë. Në regull. Sigurisht.
Hajde, sepse po shoh që angazhimi është shumë edhe koha e ftohtë. Sigurisht, edhe të prononcu dhe me hy brenda, kështu që shpresoj që në një moment tjetër do të mund të realizojmë ashtu se i kishim planifikuar. Definitivisht po, definitivisht është pak problem edhe po i kuptojmë edhe pjesën e. Në rregull. Hajde shkojmë shpejt. Okej, ja pra kështu është edhe rrodha e cila po vazhdon e të rritet prej momenti në moment. E sigurisht me këtë atmosferë nga qyteti Mitrovicës, me këtë energji të mirë, po kalojmë linjën tek ju në studio shpejt dhe sigurisht se ne do takohemi ditëve më vazhdim. Faleminderit shumë shoqë për atmosferën dhe energjinë që na sollën këtë lidhje direkte nga komuna e Mitrovicës në këtë periudhë e cila karakterizohet me iftarin, ishte pa mundur me realizu lidhin drejtë si e menduam shkaku i angazhimit dhe punës të madhe atje. Një ndërprerje shumë e shkurtë dhe kthehemi me Rezarta Krasnishin për të zhvilluar bisedën në studio.